Që kjo është ndër lutjet më të mira që muni me bo në jetën e juve, që edhe kanë transmetu edhe prej pejgamberit alayhi salatu wasalam. Daudi alayhi salatu wasalam ka thonë: O Zot, ma bëj rrësk që të të dua ty, edhe ta du atë që ti e don. A di sa është e rëndësishme ta dush ti Allahun Azza wa Jall, edhe ta dush atë cilin e do Allahu Azza wa Jall. Pastaj vazhdon Davudi alejhi salatu selam ku thotë, O Allah, ma mundëso që ta du çdo punë çka m'afron drejt Teje. A di çka kjo? Kur ta dojë Allahu Azza wa Jall një punë, edhe Allahu Azza wa Jall ta afron drejt kësaj punës është puna më e mirë. Për shembull Allahu Azza wa Jall i do çto ligjërata edhe ju ju afron çto ligjërata, edhe pjesa e tretë thotë, O Zot, bëje dashurinë për ty më të dashur se vetja ime, familja ime, edhe sa uji i ftohtë. Pse e përmend Allahu Azza wa Jall Daudi alejhi salatu selam ujin e ftohtë? Ne nuk kena shiju etje të madhe ekstreme, për shembull me jetu në shkretinë, me bu me gjetë një shishe ujë të ftoftë në atë etjen e madhe, është sikur me ta dhënë këtë botën. E Daudi alejhi salatu selam po thotë, O Allah, ma bëj me dashtë unë ty ma shumë se çto tre cilësi. Për këtë arsye, ne e lusna Allahun azza wa xhel që Allahu azza wa xhel të na e mundësojë me dashtë Allahun ma shumë se këtë çto pika që i përmendëm.